Ndërkohë që Kisha Ortodokse Shënkoll ka zgjedhur dhe këtë vit pishinën Ajek për të hedhur kryqin në ditën e ujit të bekuar, Kisha Ortodokse Autoqefale e Shënmërisë ka vazhduar një ceremoni në ambientet e kishës duke bekuar ujë nëpërmjet enëve të mëdha që më pas është marrë nga besimtarët. Në këtë ditë të shënuar të besimit të krishterë, famultari i kishës At Nikola Marku ka përcjell mesazhin që simbolizon kjo ditë. Me hedhjen e kryqit në ujë, besimtarët bëjnë pastrimin e shpirtit, mendjes dhe trupit, theksojnë ndër të tjera Marku, pasi ka udhëhequr meshën me këtë rast. Sot është data 6 janare, bëhet hedhja e kryqit në ujë, që predispozon, që tregon, sepse me hedhjen e kryqit në ujë njeriu bën ndërrimin e jetës së tij në një jetë nga e vjetra në terren, zhvishet nga vjetërsia, pagëzimi tregon që shpëlarja e trupit, e mendjes, e shpirtit, dhe në këtë suazm, në këtë vështrim, njeriu merr një pamje të re, me një besim të plot tek Perëndia, bëhet një njeri konstruktiv i shoqërisë, i besimit, dhe prandaj ne e presim me shumë gëzim dhe gjithë bota në këtë ditë e kremton me dashuri, me respekt, domethënë këtë ditë kaq të shënuar të vitit. Pra, ardha e një jete të re për çdo besimtar, për çdo njeri. Dhe kjo jetë e re të jetë në dispozicion të vetvetes tij, të familjes tij dhe të shoqërisë. Kjo është domethënë sensi i mesazhit i madh hyjnor që zbret nga lartazi, që me procesin e pagëzimit njeriu pra rinovohet shpirtin e tij, hedh gjithçka të vjetër dhe bën një jetë normale, një jetë të bukur, të pastër, të drejtë dhe të re, po mbi gjitha të re. Ndryshe nga Kisha Ortodokse në Kishën Autoqefale nuk ka peshkues të kryqit, por vetëm bekim të ujit. Ndërkohë edhe këtë vit në ujërat e ftohta është zhytur Riu që edhe një vit më parë është bërë mbajtësi i kryqit për një vit si shenjë bekimi dhe mirësie në çdo 6 janar.